nisim programin e pasdites me temën Historit e juaja në programin ton. Ndiqeni. Ndjekës të programit. Përshëndetje. Këto dit na erdi një historin nga një i moshuar që ka në tem një zonjë dhe vajzen e saj. Fillimi është ky. Stafi dhe fansa të programit. Përshëndetje. Jam një zotëri në mosh dhe po ju dërgoj historin time. Këtë histori dhe rime sot që po ju shkruaj nuk e din asnjëri dhe sot e para herë që po dal nga on. Tërgimi ka të bëj mes meje si dhe një zonje dhe vajse së saj. Edhe pse jam në mosh, tani mosh të quajmë basi jam 60 vjeçar dhe kam dalur në pension që 3 vite. Sepse kam pasi profesion të tyrë të rëndësishme shtetërore, apo si që quajnë shteti të tyrë të rëndësishme së veçantë, dhe një vit me është numruar një vit e gjysë. Kështu që kam dalë më i ri se zakonisht në pension. Pensioni nisi me pensioni është vetëm për një njeri se me shumë nuk delë, jo që s'kam para, por kam si dëshirë të punoj. Dhe jam aktiv gjitho herë. Si specialist që isha në atë kohë, kam njafë persona të rëndësishëm dhe të njohur në shoqëri. Ato ishin të atilë që një poqë elektrik nuk dilin ta ndreshtin dhe në shumë e shumë raste me kërkonin ndim të ju mbaroja disa punë që ishin fare të lehta. E ato zinin kujt ju drejtoshin që t'ju ndreshin. Ndërsa unë me pak mund ju ndreshja dhe paguasha mirë për pak pun. Kështu dem nga dalë mu shtu puna, qysh isha në detyr, kurse tani që dola në pension e kam vazhdu të njëjtën pun, por me inzitet më të madhë se kërkesat janë shumë më të shumëta. Si pun bëjnë këtë kohë rregullimin e pajisje shtëpiake, elektrike e hidraulike nëse është nevoja, nuk ju them jo kur me del koha asnjë pune. Është pun që fitohet se shërbimi është pak orësh, ndërsa fitesa është sa 3 ditë në pun. Mund të them që jam i kënaqur me fitimin. Ka shumë dolli nga ato që paguajnë më shumë deri tek ato që tentojnë të mos paguajnë, por nuk ja arrejnë, përveç ndonjë rasti kur unë e lejoj të mos paguaj. Po ka edhe asnjë rastesh. Ato janë raste të tilla që me të vërtet janë njerëz të varfër, sa dhe shoh se si është gjendja e tyre, e pastaj unë ose ullë qmimin e punës ose ka rast edhe s'ju marrë as pak pages. Një rast i tjil edhe pse ka pas disa me ndodhi para disa ditesh. Me kesh kërkua një zonjë tja reguloja bojlene se nuk i nxehen të ujin dhe unë shkova here që ta mbaroj me shpejt e të bëj pun tjetër që me priste aty afer. Shkova në mëngjes dhe zonja sapo ishte zgjuar nga gjumi. Gjendja ishte e mirë. Më tregoj se ku ishte dhe unë nisa pun për ndreshjen e prishjes. Në atë moment ishte zgju edhe vajza e saj e cila ishte bagati për tu nisër për shkollë. E ndjeva që thot mami a kendo një lek për shkollë se shoqet e mija blejnë diçka për të ngren, e unë s'kam asnjë ditë, e jo them që s'jam e uritor. Mua me shkun lot, i thot leht ajo, zonja, shiqo mami, ta kam zirë një vezë dhe mere në qanë se s'kam lek e duhet me pagu mjeshtin, e nuk di sa do të me marri, se i kam rritur tash 3 javë që s'na ka punu bojleri, e t'ja japë.
Më shkuën sy lot, se vajza i tha ani mami se bojleri na duhet më shumë se është vështirë të lahemi me shishe uji. Që mos ta ndin, vajza e thira zonjen me njëherë kinse me duhet diçka dhe i them që për hatrin tim jepjani vajzës këto lek dhe ja shova disa lek në dorë. Zonjës që t'ja japi vajzës se akoma nuk kishtë dal nga dera. Edhe zonjës i duolen lot nga gjendja e saj që e kishte kaplu. Kur ja tha vajzës ajo u gëzu shumë dhe i tha, mami, u sa shumë qenka do kem tërmujen të blej si shoqet ushqim me shkollë. Bëra rregullimin në pajisje dhe e lëshova në punë. Kur dola deshit të me paguante, por s'ja mora dhe i thash që nëse ke përsëri ndonjë prishje, me thirë se do vinj. Tani unë kam edhe rastet të tjera që kanë para asa të duash, e një ndërto është edhe rasti i një zonje, po ashtu edhe një vajzë, po në këtë rast vajza është e punësume, por e pa martuar. Dhe jeton me të emën dhe burrin e kishin në punë, ishte i moshës 50 vjeçar, gati. Kjo kishte një problem që në banjo nuk shkonte rryma, poçet elektrik dhe unë shkova në orarin e caktuar. Sa po më tregoj vendin, unë e pash që puna aty ishte e vështirë, nuk vinte rryma e duhej ndërtuar kabloja. Ja nisa punës dhe gjatë kohës sa punoja, zonja vinte e tilte herë me haste, me shpin e herë me molla. A e bante me qëllim, apo kishte punë se di, por në një moment që me takoj me molla i them, e po qenë kanë të fresta se i paske të forta. Qeshe dhe me thot që janë pa përdorë si duhet, e kanë bajtur freskin. Po pse s'janë përdorë si duhet? E është biset e gjatë, me thot, dhe me afrohet afer që të takoj në anën tjetër. Unë e dija që e bante me qëllim, dhe i marë mollat në duar, dhe me të vërtet ishin shumë të ruajtura. I duar një zë i lehtë ngëzimi, dhe e soli kokën nga unë, dhe më shiqonte në sy. Në dorë kisha të dy mollat, dhe nga dal i levizja në përduart e mia. S'moj ma të qëndroj kështu, por vere në pun vegden se s'kam poshtë asgjë. Në mbylla derën ka pas dhe nisa punën. Dëgjoj zani e saj sa kishte lken e pa përdoru që kur a ishte moshës 44 vjeçare. E ndjeva që dikush nga jashtë e thiri, mami dhe ne ishim në gjysë të punës. I thot tash po vi mami, por po i ndihmoj mjeshtrit t'ja pastroj vegden e ja arrita për 5 minuta. Unë e vazhdova punën ndërsa ajo mbante dorën që mos të dali zani jashtë. Barova punë dhe e hapa derën dhe zonja dual që me tha për këtë do jesh i paguar mirë. Së shpejt e rregullova punën e kablos dhe desha të nisem. Jo, tha zotëri, qëndro pak sa të baj një kafe, gati e pije me ne se edhe unë e vajza sapo e bem. U ula me tonë në tavolinë dhe ajo zonja me thot që burrin e kam pilot dhe ai në shtëpi vjen shumë rrallë dhe kur vjen, vjen i lodhur dhe i duhet të pushoj tër ditën, kështu që pak kohë kaloj me te. S'ke i tha që i bënd se dikush duhet të bëj atë punë edhe pse e vështir është. E vështir thot është për mua e për vajzën që nuk takohemi rallë me te se ai e ka pasion dhe e bën me qef, por e di edhe pse.
Po pse e pyta se nuk më shkonte mendja. Po ja, kujdesen stewardeset për te dhe i ka të gjitha kështu që s'ka nevoj për ne në shtëpi. E po ai duhet që të kujdeset edhe për shtëpi, detyrat e shtëpis, i them unë, se dikush duhet i bëj edhe këto. Do gjenë që t'i kryen edhe këto dikush, por akoma po kam dorim. Barova edhe kafen dhe unisa të dali. Zoja milshoj në dorë dhe me thot, ja parat për shërbimin ten, dhe me thot faleminderit që ke ken korekt dhe i sak në punë, dhe punën e ke ba shkëlqyshëm. Dërsa vajza me thot që diçka i ka penges kompjuteri, e nëse mundja ta ja qyrja nëse regulohet. I them që sot si ka marrë pajisjet për kompjuter, do shoh ditën tjetër. Kur dola te makina dhe i qyra sa para me kishte dhen u habita, me kishte dhen sa një gjys roge për një njatë punë, si a bana. Ja, kjo është puna ime, dikush s'ka të me paguaj, por ka nga ato që paguajnë edhe për te, tjeret. Shiques të nderuar, faleminderit që na ndiqni programin tonë.